Akademia e Studimeve Albanologjike nëpërmjet Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë organizuan konferencën shkencore Studime letrare në proces, perspektiva e qasje të reja zhvillimi, studimet e thelluara të profesorëve mbi autore vepra, rrafsha të ndryshme vështrimi e qasje të reja estetike u paraqitën në kumtesat e tyre. Drejtoria e Departamentit të Studimeve Letrare, Valda Paci, u ndal te përmbajtja dhe rëndësia e organizimit. Përveç objektit qendror që mbetet Historia letërsisë shqipe dhe çështje për herë diskutueshme në disa veshtrime, janë edhe kontribute individuale që pasurojnë gjithmonë të njëjtin kuadër, domethënë kuadrin qendror që është ajo e historisë së letërsisë shqipe. Pra ka një kuadër pothuajse një mozaik veshtrimesh. Ajo që mutohet të realizohet përmes konferencës, sipas Artur Lamës, drejtuesit e Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë, është komunikimi me sistemin parauniversitar. Mendimi shkencor të vej jo vetëm të studiuës të rinj, por të vej edhe tek sistemi para universitar, ose ata studenta nxënës të shkollat të mesme, që mëtojnë të lexojnë librin tonë shkencor. Dojmë ne të rregjim në vijim studiuës të rinj që t'jen pjesë e këtyre aktiviteteve. Kumtesa e studiuesit Fikret Ramadani ka për objekt të trajtoj autenticitetin dhe apokrifitetin e rubajirave në letërsin Shqipe. Në krasim me dy përkthyesit që kam bërë përkthimin e rubajirave të Omer Kajamit. Zbardhi disa të dhëna shtes në lidhje me autentiken dhe apokrifen e rubajive në letërsin Shqipe. Rubajirat e veta i kanë konsideruar autentike. Në këndin kritik, atër në dalin disa probleme të cilat lidhen drejt për drejt me aspektin ontologjik dhe konceptual të dy përkthyesit. Në fillim për vetë autorin, pastaj edhe për variantet përkthimore që gjenden jo vetëm në persisht, në gjuhën originale që janë shkruar. Sipas studiuesve, bashkëpunimet mes Kosovës dhe Shqipërisë në lëmin e albanologjisë janë shumë të rëndësishme.